Qëndrimi në Pogradec mbetet gjithmonë një kënaqësi, jo vetëm për pushuesit, por për çdo kënd që zgjedh ta vizitojë atë. Në prag të këtij sezoni veror, qyteti duket më së gati për të pritur turistët vendas dhe të huaj. Më pëlqen shumë Pogradeci, se këtu është edhe klimalore dhe klimbetare. Dhe me thënë ka ajër të pasë. Erdha sot, prenotova një dhomë, e do rritë rritë 3 muaj, do rritë. Kam qiftë të rritë 3 muaj. Investimet e kryera në rrugë, trotuare dhe ndryqim, shoqëruar me ngritjen e parqeve të shlodhëse, kanë bërë që infrastruktura e qytetit të jetë standardeve bashkohore. Kryesisht janë shëtitoret në bregun e përgjatë bregut të liqenit, të cilat tashmë janë kthyer në një koncept komplet të ndryshëm nga rrugët e mëparshme që ishin, janë kthyer në shëtitore të mirëfillta për të shërbyer qytetarëve. Ndërtimi i kolektorit të ujrave të zeza pasuar nga impianti për punimit i ka dhënë fund derdhjes së tyre në liqenin e Ohrit. Bashkë me drenazhimin e Rërës, ky projekt ka përmirësuar në mënyrë të ndjeshme pastërtinë e tij. Para vjet kur isha këtu, ishte shumë pis Pogradeci si liqen. Tashi që bëhë kolektori, që bëhë një punë e pasrë, rërë s'ka patur fare, tani ka rërë, mua po buqet një ashtë pasrë. Liqeni nuk ka me ato që kishte, edhe është i përqyshëm nga të gjithë. Për gjatë 33 km të vizë liqenore, janë ndërtuar rreth 170 hotele me mbi 8.000 shtretër. Çmimet e dhomave varion nga 2.000 deri në 4.500 lek në ditë, një ofertë kjo për të gjitha kategoritë e pushuesve. Ka filluar të ndihet disi edhe organizimi vetë shoqatave të hotelierve me mbështetjen e disa shoqatave të huaja të cilat asistojnë në qytetin e Pogradecit në drejtim të turizmit. Këtë vit besoj se do lobojnë akoma më fuqishëm për të thithur dhe për të dhënë oferta dhe paketat e tyre turistike më të mira. Po aq tërheqëse mbeten edhe rrethinat e Pogradecit. Vizita në këtë qytet nuk do të kishte kuptim pa një shëtitje në parkun e Drilonit, ku harmonizohen në mënyrë përallore thjelltësia e liqenit dhe freskia e pemëve. Bukuria mahnitëse e liqenit të Ohrit, gatime tradicionale ku spikatin korani dhe vera me shije karakteristike, duke mos haruar këtu edhe mikpritjen e vendasve, janë disa nga arsyet për të zgjedhur Pogradecin si destinacionin e kësaj vere.